përjetuam diçka që nuk na kishte ndodhur më parë. Rrëfimi i zjarfikësve italian për tërmetin shqiptar. Pjesëtarët e ekipeve italiane të emergjencës që ndihmuan operacionet e kërkim shpëtimit në Shqipëri janë rikthyer tashmë në vendin e tyre. Për mediat italiane ata kanë ofruar se ky ishte një nga operacionet më të vështira ku kanë marrë pjesë dhe ku shiheshin si heronj. Na u desh të bëheshim njësh me rënojat. Pata kontakt direkt me një person, një grua që ndër të tjera kishte pranë fëmijën e saj fatkeqësisht të vdekur. Kujtoi shikimin e saj. Kur e përshëndeta, ishte shikimi një personi që nënkuptonte se ndoshta ishte shpresa e fundit e saj, thot i prekur një zjarfikës. E kam përjetuar aq shumë këtë operacion, që në pak ditë i bëri të ndjehen si në shtëpi. Interesant është fakti se kur mbyllëm operacionet e emergjencës u përqafuam sikur të kishim qenë miq dhe vëllezër gjithjetën, tregon një tjetër. Për repartin e Leçës ndërhyrja në Shqipëri ishte e para jashtë vendit. Bëm një gjë që s'kishte ndodhur ndonjëherë në trupën ton kombëtare. Dërguam 200 njësi italiane dhe ngritëm një bazë brenda 24 orëve në një tokë të huaj me gjithë problematikat që një situatë e tillë mund të përmbajë, ka rrëfyer një tjetër zjarfikës.